Populli i këti vendi duhet të zgjedhë, zoti kryetar, u hejsi opozitës është lutur për zgjedhje prej dy vjetësh. Turma dhe për të tim blidhen para parlamentit dhe bëjnë thirje për zgjedhje. Unë nuk dua shvindhimin e zgjedhjeve, por nëse antartë e parlamentit votojnë për të ndalu në negociatat dhe për të na imponuar një vones tjetër të pak uptim për Brexitin, atëherë e vetë një amnyrë për të zgjidhur këtë situatja në zgjedhjet. Ne po paracesim një mocion, zoti kryetar. Me 328 vota pro dhe 301 kundër në dhomën e komuneve, ligjvënësit arritën të marrin në dorë situatën lidhur me Brexitin. Ky rezultat nënkupton se ligjvënësit mund paraqesin një mocion të katërt për të vonuar përsëri daljen e Britanisë nga Bashkimi Evropian dhe të bllokojnë planin e zotit Johnson për dalje pa marrveshje. Ligjvënësit që nuk ju bindën në qëndrimit të krye ministrit përfshinin në ratë të tyre antartë opozitës, si dhe të vetë partisë konservatore të Zotit Johnson, përfshirë edhe ligjvënësin Philip Lee, i cili në mënyrë dramatike, unë gritë gjatë seancës dhe shkoj të ullet me liberal-demokratët e opozitës. Edhe nëse ligjvënësit arrin të blokojnë planet e krye ministrit, ka plot për i të tjera dherë në përmbyllje në breksitit. Zhvillimi i zgjedhjeve të reja brenda këtij viti është skenari më i mundshëm i manovrave parlamentare që po zhvillohen në bazë të rregulloreve të vjetra të traditës politike britanike. Ka gjasa që rezultanti atë jetë një përqarje brenda partijës konservatore dhe formimi një partijet re. Ligjvënës për bashkimit evropian, si dhe të tjerë që i tremben kaosit ekonomik që mund të shkaktoj një Brexit pa marveshje para prake, Thonë se Zoti Johnson mund të shty zgjedhjet pas 31 tetorit, kur është planifikuar afati për shkëputje. Në këtë mënyrë, ai bllokon planet e ligjvendësve që duan të kërkojnë Bashkimit Evropian një shtyrje të afatit të 31 tetorit për shkëputjen e Britanisë nga BE-ja.